Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahun e madhuruar falenderojmë, vetëm për ndihmën dhe falë kërkojmë. Lavdata dhe bekimet e Allahut qofshin Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, i familjes, i bishokëve dhe ato që ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nderuar vëllezër dhe motra, edhe sonte jemi në takimin e radhës në takimet e komentimit të fjallet Allah të barak o tala, respektivisht të gjuzit 29. Dheri më tani kemi marrë dy sura, surën El Mulk edhe surën El Kalem. Sonë të me lene dhe të manuar dhe të vazhdojmë edhe dhe të fillojmë me një surë të re vijuese që surë El Haka. Surë El Haka është surë e vijuese që do të lasë për te me lene dhe të manuar. Surja Al-Haqa është nga surjet e Mekës dhe si mbas shumë djetarët e tefsirit ka zbrit në vitin e 5 të dërgimit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që jabë e kuptu se është nga surjet e hershme. është nga surjet e hershme. E kur bëhet fjalë për këtë histori të shpalljes, dhe më thonë është më rëndësi me ditë se a është e Mekës, a është e Medinës. Nësë është e Medines kur ka zbrit. Nga të gjithë këtu një apë me kuptu pastaj edhe si është përgjigj Kurani në situatat caktuara që ka kalu pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Dini shumë mirë që në këto fazët e para, në vitë e para, pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam është keshretuar nga Mekasit. Pastaj ka fillu situatat pak më zbut, pastaj prapër të caru. Ka fillu më zbut përshka këse e kam pas se presjoni dhune nuk pëjep rezultat pozitiv, e kam kalu në fazët e joshjes, me josh, dhe me thonë me ofertat të ndryshme, pas kjo s'ka krypun, pas e ka kalu në prap në acarim, dhe resa është shpërngull pejgamberi Alehi, së dhe sëmë nga Mekja për Medinë si kurse është e njërë. Përndaj në të kora kër ka dhvi surja Al-Haqa, në situata ka qenë shumë e tensionuar. Dhuna dhe presioni dhe agresioni kundër pejgamberit ka qenë të përditshme. Janë persekutuar shokët e pejgamberit në forma të ndryshme. Tash, kur e keni gjendje të ktill, të ndryshuar, një gjendje të kësaj dhune, një gjendje të këtij agresioni, të kësaj pamshire, të humbjes së ndjenjes për të afërmin, ose ta kanë qenë të afërm, vllazën, kushëri, shumë kanë qenë të afërt, i popull. Kur njeriu, dhe më thonë, për me mbrojt epshin e ti, për me mbrojt interesit i të ngusht, e humbë në djenin për afërsin me tjetërin, kjo është situatë bëjë e kritika. Dhe më thonë, pa dyshim se, raporti mes njerëzve e ka një ndikim pasë edhe në reagime që njerëz të bëjnë një të tjetërin. Po kërë kjo hupë, pasaj pa dyshim se është situatë kritika. Dhe më thonë, kur njeriu nuk e ndalë nga dhunën, nga agresionin, nga padrejtësia, edhe afërsia, është problem pas taj. Për të asyja dhe Omeri radiallahu ta'ala nga ka porosi që ti njohim të afërmit tanë. Ka thonë mësoni lidhjet farefisnore, mësoni kënë qëka keni. E një nga arsyet që i ka përmanë Omeri, pëse me i njoft lidhjet, ka thonë nga se njëri kërë din atë që e ka diqka, më vështirë i hinë hakë. Në sensë, më vështirë të onë njeri i bënë keqë. Mirë po, kur edhe kjo pjesë nuk është më atraktive, atërre pa dyshim situata është kritike. Pra ndaj të ndërëzër, ka qenë situatë kur ata realisht kanë humë gjithë mëshirë. Edhe pse, dhe më honë kanë qenë të afërë, e kanë humë gjithë mëshirë edhe për faktën që kanë qenë njerëzë. E kështu më rrë. Pra ndaj këtë situatë ka zbitë surja El-Haqa. Surja El-Haqa të ndërruda zithashtot është më rëndësi me kuptu në fillim para se të vazhdim tutje. Fletë në tërsin tematike të saj, fletë për dy kohra si përgjigje për një kohë. Bëso që këtë ta kuptu një drejtë. Surja El-Haqa fletë për dy kohra si përgjigje për një kohë. Për cilat kohra fletë dhe cilës kohë i a përgjigje?
Sura al-Haqqa flet për të ardhmen, flet për të kaluarën, si përgjigje për kohën e pejgamberit alayhi salatu wasalam. Do të thonë, është mirë me ditë njëri kur është situata e vështira, kur ka ndoshta tensione, por antira situata të më të relaksuara, padyshim njohja e të ardhmës ku do na më shkuosh më rëndësia. A njohja të kaluarës ku kemi qenë kush jemi është më rëndësia. Nga se të ndozër nëse për shambull e ardhme jonë është e përbashkët. E ardhme jonë është, do me thonë, e njëjtë. Atër patër shumë se kjo këmë ndiku në të tashmën tonë. Në njëri për shambull që kemi jetu me ta, ku i shi edhe 50 vjetë, ndryshe e organizën edhe problemin ditorë me ta, Petrim pjati që njerë është edhe së shemë në kora të. Po edhe kaluar o gjithashtu apë. Në trejtim të kësurës dhe ta kuptojmë të ma drejta. Allahu Gjallë Ola këtë surë e fillan me emrin e një ngjarje që është ngjarja me madhe që komendohet apë. Aja është dita e gjykimit apë. El haqë Melhaqa wa ma adraka melhaqa. Këtu e në tretë e para që Allah me to fillon. Edhe vetvetiu fillimi i kësaj sure me këtë zgjatim, pastaj me këtë goditje, realisht e fuqizon kuptimin. Tingulli i shprehjes e fuqizon përmbajtjen. Andaj elhaqa. Në vetë më kuptu është një farë lloj goditje. Një farlej dëmohon qarje e diçkafet, kur godet shtut me këtë ngritje të zërit, pastaj ullje në një rokje në folje në duhet më të shkrujnë të fuqishme të dyfishuar apë. Qëka është el haqqa që Allah po fletë për të e fillim? Thash është dita e gjykimit apë. Si pas gjithë djetarë është dita e gjykimit apë. Mirë pa Allahu gjënë leona ka folë për dinë gjykimit, shpesher në Kur'an, por ka fol me emërtimet të ndryshme. Gjdo emër i ditës e kiametit të regon një ngjarje nga dita e kiametit, emër i sajëve. Gjdo emër i ditës e gjykimit të regon, do më thonë, për një mënyrë të zhvillimit të ngjarjeve, për një cilësi të kësaj dite, e që është pa dyshim informat për neve më rëndësia për të qyshko me kone e ditë. Këtu Allah dikun thot el qiyama, dikun i thot es-sa'a, dikun i thot es-sa'kha, edhe ati është goditja es-sa'kha. E këtu i thot el-haqqa. Qëka është el-haqqa? El-haqqa të nëzër, djetarë kanë thënë se i ka disa kuptime. Këtu kuptime, ose kjo lojlëshmëri e kuptimeve, nuk i bën këto fjalë në kundërshtim jo, veç e pasuron kuptimin. Fjala al-haqqa vjen nga haq. Do në dita e hakut. Dita e hakut. Por ka al-haqqa në kuptim të, dhe më thonë, madhështis, rëndësis, peshës që e ka. Andaj, Allahu fletë për ditë e gjykimit, duke e tretu kësaj rola si dita e hakut. Qëfar haku? Kjo është dita kur gjithë kush e mërë hakun e vetë. Atë që e meritan. Pse? Nga se kanë orë nga një dunjo ku janë shkel haqet. E përshkojnë të një dunjo, të një bot atje ku gjithë kush e mërë hakun e vetë. I mire e mërë hakun edhe i keq e mërë hakun. Në dënja a ndodhë që shtot? Jo, aftë. A merë i njëri i mirë haku që shdo në dënja? Ja, zakonisht. Zakonisht jo. Njerë së fillojnë me alën hakun njërit mirë kur desë. Ja fillojnë. Ka pak, pse? Se së që pëngonë mu për zdekti. Me me alën hakun për zgjalli janë zënë udhën atëm. Që ta du më sigur që u dekë, tani mos s'ka mu kur gjë, e tani livdaj e sa du shë se mos në prish punë atëm.
Andaj ja bune për mendore, një rrugë janë gjithë në emin që shtotë, më të, so ku në gjallë, ku shëdi që ka, me pa ku në gjallë, që kështë në për ta, e kështë më dhamë. E se merë hakun e për. Njëri i keqë, e merë hakun të një? Jo, dhe dhe. Që ka njësot diktatori, apë tonë, sa i keqë, u dekë në shtratë, për strahati. Apo? E që një më të di? Na iku, ja, na iku neve. A me Allah së në ikë. Allah së mamë të si mika, pa të mund shmamë. Andë Allah po i thëtë, korejshve të mekës, që po e keqëtrejtojnë pejgamberin s.a.s. Po edhe atyre shokve të pejgamberin që po keqëtrejtojnë, kujtojnë e ditën e hakut, dy palët. Edhe juve që po i mirët haku, edhe juve që po ja mërë një haku në dikujtë. Ashtë një ditë që ko me dalë, e gjithë kush e mërë haku në vetëve. Përëndaj, e drejta nuk garantohë gjithmonë. Ti më volë dhe në takimin e kaluar për punit e drejtës, dhe qysh marit e drejtër. Por, Allahu Gjallahu Ala paralajmëra njerëzit që të kjenë kujdes për ditën kur jepet haku. Ki kujdesat. Ruje për qatë ditën. Ruje. Kur e ka vendus Haxhaxhi, një udhëheqës zullumqar, para vetës i Sejdi Ibn Gjuberin, një për djetore matë maj, e ka qitë parvezë me ekzekutu. Ka thonë, arroganca njërit ka njërë botë dhe poshtërsi pasem. Njërin nga arroganca dhe i poshtër botëm. Në fëtën mu talë me njerëzit, përshkak se, në më thonë, unë e mujtash. Po ti mund është përkosisht, aftonë, ma ka përcen kja, ka përcen kja. Kër faraoni i kërsnej si ribazat, një u bëja, një që kom ju gëshduve, arrogant, që ka thënë, fak di ma në të kadë, ba që ka dush, inë me të këdi hadil hajat e dunja. Këtë që ka bënd të jështë dunja, të ka e për Allah mundësin, që tu, kryo e të sapër. Andaj kër vendosi Haxhaxhi si i mund gjiberin para vetës, e i tha, une e kom vendos me të ekzekutu, ka marë fund kjo punë, ti i dek tje, me që ka dhe që shpo ki qef me dhvrata, pa na që farë loje këtë, në këto momente me lujt me jetë njërë. Por, se i të mund gjiberi nuk o konë njëri, i zakon shmopë. Po që ilkunit zemra, e kërkat në rahmet, nga zullum qarë, ja, së konë e kështë topë, nuk konë bajgi ma stabil, bajgi ma qëndu shumë konë. Nga se qëndrimi para Allahu Gjellë Gjellalu me sigjiret, i ka ep gudzim. Për me qëndru para njërit me balha për po. Edhe kjo regull, Allah njëri, sa ma i përullun për Allahut, ma koklart për a njerë zotën. Sa ma i thyrë për Allahut, ma gjëks hape për a njerë zotën. Edhe kundër ta. Andaj si më gjurë e kënjëri dhe vëzë shumë. Kërë ka një këtë fjallë, ka mënu Haxhaxhi që me e ekzekutu psikikisht para se me eliminu fizikisht. Ka do qështu me e thy krejt njëre, komplet. Por ka has në ngosht. E Sejdi që i ka thonë, mesur në haka. I ka thonë, qysh dush bënja. Qashtu qysh pret me ta këthyën në heret, qashtu bënë më muqtovën. Se që e ka me djetëtën. A për këptani? Në në ti e ki tash mundësin. Ti përzidhe metodën, qysh po ki qeftë ti. Unë e me e marë hakun temë, jo më në kjeme, qashtu qysh të ki malet atje, unë e me marë hakun, qashtu përne qëto, se qashtu kom e kona përne. Në s'ka mi ik hako, s'ka mi ik. Ta ka e pa Allah unë i tro për shtetë, e më kipë në qafë. Regull, po ki për shtetë shka në përne. E tash, qysh më kipë më në qafë, dje që edhe në kom e ty më qafë. Por me një ku kur hala ma keq është, se me ty më qafë dikush në dunja ka përsen. Është e dhimshme, është e keqe, që me t'hypë në qafë dikush në heret, balë t'ja që të thëllë. Se me t'hypë dikush në qafë dë njo, apo, të mënë, mund është me gjithë metoda për me hekë për qafë ato. A mund është me të njafë shumë, me pagjesa, e gjoni familjot, o, më ka hypë një në qafë, apo. Ama me t'hypë dikush në qafë ditë në gjykimit, së në hekë, ja së në hekë, deri sa t'jep hakun të aman, edhe haku pasaj është shumë problematikë, se nuk paguat e i hak me pare. Jo, ma që kjo është problemi?
ja lyp do punë mira. Do punë mira që i ka bo, edhe që ato punë mira, ja falë këti jepëtën. Pa në dhe dikush kanë gjinu, ose ka falë namaz, ka dhënë sadaka, e kështë më radhë, ama ka bo zullum dikujt. E që ti që i ka bo zullum, qaj, viktima, kom i më qafti. Edhe nuk i zryt, më se kuptoni kështë bashkë në qafa, po flaj simbolikisht, ama. Nuk i zbret pe qafe, te tja merë se vapet me cilat paguet haku i marrën ato. Paramena, për shambu, ka raste, qështu ka në hadithun, se di, se na nuk e dim të ardhmen, por pejgamberi sa sallem ka fol për këtë citate, ka thonë, i merë pe të mirave, kur të hargjohen, që ka pas ka mundësimi ju hargju, mirat, e ten që bëhet, këtë që të shikaj më qafë, dhe të haku alahu, zëtë su kry, këmi dhe dhe punë mira që i ka, për së haku su kry, që u me të hala, sa ti o drejtësi absolute, thot, atër mërit këshijet e tua që i ke bo gjurja këtë në qohë. Qysh është gjendja e shtinire që i mirën se vapët e veta, e i hurë dhe në gjurja e dikuj tjetër, e tash, o kry, tash, dilë për latja për logari. Me që me do në logari? Që me qitë për para? Me në qitë atë e pështirë, el haka. Për dhe, o kure është e mekës, mos me ndani se, kujdestaria juaj për qabën, që e ka shpërbimin e vetë, ka mësimi ju shpërla, e mi ju amnestu për Allahot, për padresi që po i bëni, jo, apëta. El haka, dite e haku, të po. Kjo është një kuptim el haka, gjdo ku t'je për t'haku, apëta. Një kuptim el haka, që Allahu Gjallu ka unë është, haka, o diçka që do të realizot, haku mu bo kje punë. Donë Allahu Gjallu, po, dite e gjykimit, dalja për Allahot, është e domosdoshme. Është hak i patjetërsueshëm. Është ngjarje që s'ka mundësi absolutisht me u anulu. Këtë kryme keni. El hak. Një nga kuptimet el hak është dita kur zbardhët e vërteta. Zbardhët. Që në dunja jënë punë pak të pështjelafta. Zdim tash kush e ka mirë la. Kjo po të shtot, kjo po të shtot. Ata po thojnë, ta po thojnë. Këta e bojnë këta. Ka shumë gjëra që në dunja mjegullohen. Jënë të paqarta. Me që njëtë përshmisht e njerëzve. Me që njëtë përshmisht e njerëzve. E Allahu po thotë, këmë ardhin, ku këtë këmë e konë qarta. E që më si gale. Këmë e konë e qartë, ashtë pejgamberi asëm, ashtë Muhammed asëm i dërgumi Allahut, ashtë kuron e fjallë Allahut, a o doshë mjë këtë këmë e donë qashtë. Krejtë. E vërteta ka me dalë gjithë sëse ato. Ka mu zbardhë. E ta shparëmendaj të vëzër, kjo ditë kër delë qështë e vërteta, sa e dhimshme ka me konë për ata që e marrin veshje, një në konë të mashtrumë. Që ka njerë në dënjatë skrejtën ata. Ata kujtojnë që përshamon që kjo rrugë është e mirë apëta. Kjo rruga që garanton të drejta. Ta që shtu me dojnë. Ta në konë. Ka pas e një histori, ka pas një që jënë derdhë një për burqët të mënuvë që shoku filan e ka mira, apëta. Jënë betu për shoku në filan, apëta, kanë ungër burgë. 20 vjetë, 15 vjetë, kanë marë trahuna. Pa një kur dishë shoku, edhe shoku e tjerë diqen, e murë vërë që e pas ka me shruatëm. Apo? Qashtu të konë? Qashtu gjithmonë? Një shoku shku, e një u ardhë, edhe këshkan, që kejtë shukë të shkojnë, apë. E merë vërdinë gjykimi që kejtë shukë që i kishë pa pasë, e kanë mashtruatë. E Allah gjellë vetë për citatë të shukëve, po e shukëve. E, thëtë Allah gjellë, shoqënia ditë shëndruat në armitësi, apë. Shëndruat në armitësi. Përveç të, kujtë? Përveç të devatë shmiratë. Ata që janë të devatë shumë. Ata mitësia ju shtohet. Nga se arsyeshmëria e mitësis vazhdan. Apo? Arsyeshmëria e mitësis vazhdan. Ndërsa ata që kanë qenë në mitësi për arsye të përkashme, kur s'ka dënë arsyeshmëria e mitësis, shëndrot në armitësi. Tani ti lezën Kur'an, që ka bëjnë një gjykimit, o Zotë,
Shti nërkom tona të shkelim. O Zot mallkoj, o këm ka thonë. Allah më së nga bëhë për tyna. Një në konë bashkë, bashkë në konë. Kur të shojnë gazepit në ditë një gjykimit, të shojnë haku që pëdel, kur shojnë që demaskimet për marrin fund, maskat për binë, kur të shojnë, tani e këm ka thonë, vallahi o Zot e këmë pas njetë për kësëm leke. Për tash, Këm ka mashtru, unë e kështë kjo është i dishëm, i ka pas do për redere për para, apëton, e kështë du të mengua, apëton, këm me... Tash, e kuptut? El haka, dalin shesh komplet titujt, diplomat, kejt dalet, a kumë për i me, a su kumë për i me, kejt, el haka. Që ka kjo surë është bagi e dridhë, hesapin, apëton, shka këton tërmet të njerës. Kur ka zmit kjo sura, agresorët, njerëz më të këqi, në kohën e pejgamberit sa, e kanë emërtu Ebul Hakem, baba i urtësisë, do më krejt menquria, edhe këtë urtësia ta ju mbledhë ata. Qa që koni me aqim ato. Po qëfar meq meq, i meqën për ata, e ka thonë pejgamberin, hua Ebu Gjehel, ajo është baba i njeronë, sësë tëmë, ajo lidhe me dije s'ka, një njëri cili, me men kryi, shë argumentet, e i thëtë pejgamberit, kur s'ka me të besu, pëse djali jem së pejgamber, unë kom pri djali në temë, pëse burë se që kom shti me të ne, e tash kur s'besoj, qëfar meq me kjo, E Allah dhe të ka marrë dita el-haka e mërë një veshë, kushë baba i ursis e i shkjencës, e kushë baba i dijes, e kushë i një ronti, kejt mirë një veshë, el-haka. Andaj Allah gjellë pas e i thotë, vëma e dërake, el-haka, men haka, el-haka që jespikun Allah dhe thotë, për shambu, e qafja, një shtongën, me el-haka, hajtë kalzon një ndifë që ka është el-haka. Pasë të përgëmë, hëma e drake me l'haka, ku mund është me ditë i qëka është l'haka? Unë përgëmë për një ditë madhështore, në formë shumë madhështore, ma dje me nuancat e një loj kërsnimi, edhe përgëmë, e ku e dinë të qa kjo ditë? Kjo është begit, një farë situate që të ka dalë paka për. Ku e dinë të qa kjo? Kë po për shambu, kër njerëzit ka situatët vështira, për shambull. Mund të këtë, për shambull, në një krizë shëndetsore, krizë ekonomike, apo, që është shumë serioze. Edhe, i gjo njerë shtasën, për shambull, lidhe palidhi, ja, kjo, e një njëri i di shumë, i di më punët. Qa din ti qa kja, bre? Pa, di për që po fletit, bre? Apo, kuptan? Pa, ti me dit, qka kja, bre? Apo, kjo është, shka, ka, po jo, star, ka një, qish për folj? E Allah pëtë, o me l'haka, ty a din jo qka është l'haka, po i me di qka është l'haka, ju. Si alëshon i kur balin, Allah pëtë pisezit, pa a din jo qka është, pa a din jo qka dhe me dojnë me dojnë, për Allah të ketë me dojnë shesh, a din jo. Cëli për një i ko ketë paqë punë me hakun, a, që dhëtë po i zotë sot bën e l'haka, ki me po ku dojnë. Problema kjo punë, e l'haka, A i thët pega, ua me e drake, a ti pega mërë, ku e din ti? Qka është el haka? Së thini jo qka është, së mune paramenu e qka është el haka? Allahu i mësën qka është el haka. Ashtë një meti Allahot, është begati që Allahu i mësën. Po, është pak e frikshme, është pak kërsnuse, por është begati. Si i mësën që të këndeleni, i mësën që të përmirsoheni, i mësën që të pregaditeni, apo, i mësën? Andaj është begati për Allah që Allah më mësu qëka është el-haka. E tash, mas kësaj, Allah u gjëllë levala kalan, mas të kiametit madhë, kalan Allah u gjëllë levala me silë shembuj të një kiameti shumë, shumë i vogël, pa krasimisht, dhe me thonë, i vogël në madhësine el-haka. Po të kështë qërë një është i vogël kjo,
Allahu Gjallu a thot, këdhebet Themudu wa Adun bin Kari'a. Ama, këtë ditë kashtë madhe, Themudi dhe Adi, dy popuj që kanë qenë të njohër për Arab të asoj kohë, ata e mohuan këtë ditë. Ata e mohuan. Themudi, ka qenë popli Salihun të njësa. Ka jetu në veri të gadisht arabik, të vendbanimet të lhejgjër që quen, një horapton. Ndërsa popli Ad është popli Hudit a lehi sëra. Ka jetu në lindje, ka jetu në lindje po, do në ka pjesë e Jemenit në Hadramaut. Pandaj kanë qenë dy popuj, mes tyre ka qenë Qabëja, Mekeja, njëri në lindje tjetër në veri. Pa në si popi ka qitë njohër, Arabë kërë kanë bëhë trekti me Siri, Korejsht, edhe kërë kanë bëhë trekti me Jemen, kanë kalun ka vendbanimit e dyne. Që kanë metë të shpeta, që kanë metë, dhe më onë, komplet të braktisura. Allah po thotë, këta dy popuj, Themudi dhe Adi, kanë mëhuar ditë në kiametën. Kanë mu këtë kërsnim, nuk e marën për një me kërsnimin. E qëka të lazën? Fë emma Themudu, fë uhliku bit tagija. So i përket Themudit, e shkatruam me tagija. Qëka është tagija? Taga në gjuhë në rabër, diqka që kalen kufinin diqka hebo. Diqka që e të prana të. Tugjan, të premi, thujnë, arabisht, tagija. Andaj, këtu Allah Gjallu ka përmenë se ata u shkatruan me tagija. Disa nga ulemat e tefsirë ka thonë që tagija është shkaku i dënimit, jo forma e dënimit. Dhe disa ka thonë është forma e dënimit. Pra një për poplin Themud, ka disa mospajtime rrëth asaj qyshën dënuatë. Nga se nëse është tagje shkaku i dënimit, i bjendëmë u dënuan se e tepruan. E tepruan. Allahu Gjelle Uale u adërgoj Salihun a.s. si pejgamber. Edhe i soli argument me aftur me Salihun. Jo dhe thanë ti, nëse dënë na me të besu ty, a përshë që të guri. Si më thonë që kjo shtyllë që shtu pej mërmerit. Një shkam i madhë. Ti një deve me nëzirë. Sa të në konë beduin. Ata me deve i kanë pasë shambujt. Edhe ti me nëzirë një deve atë në piktuin. Shëkaj e absurditetin e njerëzën atë. Qëfa lidhje ka nëse del deve e piktuin me që apo iftajës në këto? Një po që? Mende njerët. Allahu Gjallahu Ala e nëzirë. Kjo është në këllit. Për me e vërtetu saktësin e thire si Salihut Alisa. Kur doli devja, thanë, na kebo magji. Kjo është magjike. Edhe nuk besuan. Atër Salihut tha, Alisa më tha, okej, okay, në të kuptim, ju së tëmi me besu, mirë po, devën më së ngusni. Devën më së ngusni. Se kjo është shenja Allah, këto është shenja të Allah më së ngusni. Se shenjat e Allahut më ngus është problem. Mos i ngut shenjat e Allahut. Ju mu thumni, kuptim, përgjithësoni, mu mos e besoni, është çiprem juve. Ama devë mos e ngus. Lana. Madje patën i falloj urdhnin nga Allahu xhallahu ala që edhe ujë që Allahu xhallahu ala bëri për devën, i leja ata me pi. Po tha një ditë devën po si sa ti apo. Kreti preshën. E të prunë tani. Edhe deve se ndërën ujin që Allahu jadha, edhe a therën deven, kejtë kufit i të kaluanu. Në kjo është, të ndodhë, kjo të kalim, në qëa kuptimi është? Në dikush, po qështë të kaluan, një deve e kanë mytë. Ja, së është një deve, e dhe. Ja, së është një deve, e dhe. Kjo është, dhe më thonë, eskalim i rebelimin dhe Allahu të barë këtële. Nuk o deve. Për shambu, dallon njëri, dallon, kur, për shambull, beson, ama se praktikon.
A është kënë një nivel i rebelimit? A është? Allahu Gjellë dhe këto dush me bua. E di që duhet me bua, po qëtë. Kjo është një nivel. Nuk është nivel, lërga sojmë. A është një nivel? I mëkatimit, a është? Dikush, jo që nuk e praktikon, po asë beson. Kjo është nivel ma i avancuar i rebelimit, apo? Që është, ti le që s'për praktikon, po ti s'për beson që Allahu e ka pas mirë, ose Allahu ka zbitë, kjo është ma keqe. Kjo është ma keqe. Niveli tjetër që i rebelimit, nuk beson, nuk praktikon, por i përqesh ata që praktikojnë. Kjo është halama nivel, kjo. Që ti s'beson për vetë, ama me i përqesh ta, në futal me ta. Kjo është nivel ma i nalti i rebelimit tonë. A pre që shkëm se ta du e skalu? Që kjo është eskalimi, ta gdhije. Je të e tepru i qëtash? Je të e tepru? A pre përshkëm të e tepru? Para me ndo tash për shambull, situata nuk beson, nuk e praktikan, por i pengon ata që praktikuen me praktiku. A, kjo është tepër tash. Lenjës rahat. Lenjës rahat fetë zotit. Te spodon e jota, ma lenjët rahat fetë zotit. Ose me nëllën të që është, le që i pengon, por edhe i luftan, kjo është rebelimi madhë. E Themudi kaloj në nivellet më të nëllët të rebelimit, që atë Allah tha, u dënun se e te prun, e te prun. Spodon e mi përshu Salihut, rini, jetoni të soj ka për Allahu imër. Ama pse po e mëtë një argumentin e Allah që e ka zbinë tu, kjo rebelim atë është mi madhë, kjo është gudzimi madhë. Përndaj Allah gjellore i shkërribi të tagja. Me qka shkatru popli i Salihut, alihi sa? Që me qka i ka shkatru Allah të barëtë arëtë? Me ullurim, një krisë në madhe, zoj madhe, është shumë nga qili, do më nga frike a madhe ju kam pëlqit zemët më rënatër. Në një pitutës i pëlqet zemët, këtë sistemi, do më, po da, ngarkese madhe, ke po edhe rrimo, si ko ngarkese, e qëtë, me erë siguresa. Edhe këtu, siguresa ja u ka qitë. Se o ka bajtë, ju ka pëlqit atë, Allah në rrëtëm. Për tagje, në salat, u emma adun, fë uhli ku birihin, sërësarin atia. E adi popli hudit, u dënuan me qka? U dënuan, Allah o thot, birihin, sërësarin atia. Tri sene në këto. Rih është erë. Erë. E kjo erë që është katru me të adi, qëfar erë o konë? Erë rëndom të vështu i dhere qifrin? Ja, ja, ja. Ka përme Allah, ka thonë është erë, ama sërësarin atia. Sërë në gjënë rabë, ose sirë, në dy verëgjënët, është era, e cila do nga fryme e madhe në shumë britë më madhe ato. Ka pa përshamë kërë e në shpet dikun, e mësë me kondi që kam shirë mirë, e fishkli me ere se, ma shumë të bënë qaja se ere ato. Shpo fryme, në përmë. Që kjo asë? Ta shpërna e shumëglima e eres, e jo britë me eres, a krasë i kun erë, ka pasë britë, edhe o kun e ftoft. Ftoft akull, ka fryo përmë. Se kërëha alehim sëbë alejalin vë themanjet e ejamin husuma fëtëra lëkome fiha sërëa ke anëhum a gjazu në khrin khauja fë hel të ra lëhum min bakia. Këto ajete e dridhin apë përshkim që ka bo Allahu shkatrimit me njerëz atëm qërë të ndruzër veç qështu me kun kiameti është merë atëm qështu me ndodh kiameti është më zrat paramena kjo është veç frime e kiametit të dhënë. Edhe veç kur gjopë. Ashtë përshamë në kushtimisht. Një njëri i fort me konë, shumë muskulaz, apëton, të frinë fort livrit. E me të ra kjo. Të këpërën kjo me frime të livrit, apëton. E me të ra. Më zvet, apëton. E me të si për funi, e më heq më skamën atonë, apëton. Që kjo është? El haka, kjo që i ka rrë këta, është frime, apëton. E ku të rokë kiameti o shkrejt, e që a bëni që atëherë jo pëtër? Që vesh ka fry njerë? I ka shkatruohën.
Vetë një zullë shumë, kur gjë së bon të? Kur gjë? Nuk o këzoni i Israfilit. Nuk o këzoni i Surit, jaja, apa, tetra, shkë, zoni i Melaqe, shumë, apa. Para mëna me konë zoni i Israfilit këtë frinë Surë. Suhanë Allah, që është bërë? Allah unë arrujtë. Hanë që ka bërë, apa? Shikoni që Allah ka përshu këtë dënim. Në një ka thonë. O emma adun, adi, u shkatrua me një frym, u shkatrua, po me një erë. E sla sërësarin atje. Atje, sërësarin thash, shungullim, shënë do mëjtë sëna erë. Sëra, veçanisht, kjo zu i erës, në qëtë kërë era dimit, fëtëft. Kërë është acar, ka zu më të madhë. Se kërë është erë e verës, apo. E frime e acarit është me e madhë, apo. Ka dhe zu. E parë erë e akullt, edhe me shungullim të madhë, apo. Edhe atje. Qëka është atje? E këna përmanë në surën mulkë. Fi utuvin, ata që në utuv, ata këndërshtarën në utuv, qëka utuv? Do më thonë, atje është me fuqi të të mërshme, më rëmenë se s'ko kështë dhe përpara për. Mën ka qenë erë, stuhi ka qenë. Eftoft me shumbullim dhe me shpejtësi të të mërshme. Allahu thot, se kharaha alejhim. Në gjdo shprejnë në Kur'an, dhëtë mënuar ka pak me menu se ka kuptim dhe. Kur fletë Allahu Gjellewala në Kur'an për erën, që ka thot? Ja u ka nënshu Allahu juve erën. Era është qifrym, Allahu ja u ka nënshu juve. Ju shërben, era juve ju shërben. Pse në shërben neve? Për nëmës me pasë erë. Qëfar aromë ashtu? Era frym. Lërgën erën të këqia, leviz anijet, apo pastaj bën fekundimin e lullën me zvetje, bën këtë atje proceset dyshme biologike që ndodhin për shambull, e shumë e shumë dëbi, era që i kanta. Allahu thot, këtë ushtarë tonin, ushtarë jonë është era, na e kanë kriju. Allahu thot, unë e këmë kriju. E këmë dërgun hyzmet ju e mjë bëndë. Kësë një radhe, kur përrejt për dënim, së pa thot ja këmë nërgun hyzmet. Po se kërëha, alejhim. E alejhim është kur të fitë më qafë. Ala, për mija përta. Se kërëha, lekum, Allahu Gjellewala e ka nështu për juve, a mirë i aftë. Ama kur thot alejhim, me të fitë era në qafë është problema dhe. Në që i bënë, fortuna. Shikoni përshkrimin, se kharaha alehim seb'a lejalin o themanijet e ejamin husuma. Allahu thot, Allahu te barek vë tala, dhe me thonë, këtë erë e ka përmbys në bijuve. Seb'a lejalin, 7 net e 8 dit. Sakt, sa ka zgatë procesi i dënimit, subhanallah, ku shukonat ku? Kërkosh Allah për, cak! Nëse ka zgatë 7 net e 8 dit, i bjen, ka fillu në mëngjes, e ka përhunu në kësham. Apo, se i ka rukë 8 dit, ama se ka rukë natën e 8 apëtën. 7 net rafsh me 8 dit plota. Apo, edhe fortun e pandalshme. Shukani për shambull, sot të nëvëzë kur paralemën për fortun apëtën. Para lejmërohet për fortuna, për. E adin shpejtësin, e adin, e ka mësu Allah mi kuptu këto sanë, e adin kur vjen, e adin krejt, edhe qka bojnë njerëzit, ikin, kur gjusë, e qa kemi bo, mënër më fortifiku, më mshel, dëmonë, edhe pse, kjo fortun, zgat, shkurt, apo, shkurt, mobilizohen shtete për më mbrojtë, evakua njerëzit nga fortunat e rëndam të adunjas janë ato, të rëndam të adunjas fortifikuan me gjithë fortifikimin, me gjithë paralejmrimin, me gjithë evakuimin ka viktima, ka shkatrim me gjithë këzgjat e shkurt
gjysore, 15 minuta, s'po të mos ditë, 1 orë, hajde, s'po rëndsi, shkurt. Edhe kur shet tani, zoti hajre mofte, nuk gjen tull mi tull. S'ka kulma, s'u ka pas në vend banim këtu, e keni pa që shka trot. A keni pa që ka bën? Fortuna. Ja kanë gjithë dëmna ata, kjo kështu, ata emnat njerëzve në ta. Ata fortunat kete kanë emnin Abdullah. Rëmë të Allahot që në kete ata. Në emnat se u dimë që kanë. Në mund në gjithë emnin që të pineve. Ama emnat i kanë Abdullah. Rëmë bëja Allahot, Allah e ka dërguat të. Pak frynë, edhe që ka bëna. Këta Allah për dhëtë. E fuqishme, e rëmbyshme, e të mërshme, e vazhdushme. 7 net e 8 dit, përmëna 24 orë, dhe monë nditje, plët një javët, plët, hiq panon, qëka kam pasë në cini vodhë, dhe përmëna, cili vend dë një, ka të zëmëni, ka mundësi që nëse bjen shi i rëmbyshëm një javë, nuk shakton vërshin në, se mjë që dhe, ka të zëmëni një vend që shumë i përparun, lëshë qipi që lësa dush edhe na, e shumë që ndodhëm, edhe me pas, rjetët të përqimit ujtë, dhe të hypë, të merra pëtër. A, këni po, në shumë edhe vendet ma zhvilluara, i kam problem dhe mon, tornadët kur qohen, e kur levizin valët, e kur valët për plasën, në shumë bështë një ndryshim klimatik, kur gjo? Edhe thujnë kera pëtën, dhe më thonë, ka njere, kur të dojmë e kallu që so, ku konë, mos vetë u konë, adine një 15 dakika, të atë me përmasa apokaliptike. Adine që ka i bënë apokaliptike? Donë, kjo qështu dënjoja është katë rrëvët, apë. Lezënë su në haka me po qështë, që ka i bënë fryma me të fryjtë amanë, apë. E kjo është fryma e frymës të frymës, apë. Që kjo është Allah, zë, ushtari Allah të parë. Një javë ditë, kush i dhe për para? Parë më në. E Allah pasta i tha, e për rezultat, qa për përret e rezultatë? Qa për përret? Tha të Allah, zë gjelë, fëtër e lëkau me fiha sërra. Njerëz, masa saj, që që ke gjithë? Sërra. Arab, në dy në arabe, sërra, është, dhe me thonë, kur njeri ju bjen, me humbin e plot vedijes, nuk dhe asë ish bjen muapt. Që njeri ka mund si des, po së përplasët, në krevet ishtë rrim, ishtë mut, të nëtojna, Allah i diqë, qëtë, shkaj. A sëra është qysh është në komë, me të përplasë një furqie madhe, në pa mund si me nalë, a bjen me kry, a bjen me durë, s'ki më kontrolë që shki me ratja dhe. Pa njëri për shambull, i cili është në kom, e në moment e u vedije, në moment, i shkymën kejt dritat e trunit dhe. A ka mund si më majtë me një dorë? S'ka që, qësh më majtë? S'punën, nuk jep urdhën. Që kja ramja, është ma me pasoja, se vetë shka këtari rames. Që ka mund si më ramë, e thënë krytë, qafën, dorë, së ka tohë të më. Që kjo sëra, rënje si pasoj e goditjes që të pamundëson kontrolimin e rënjes atën. Dhe përna, shtaj ka fryra, që ka përplasën për shpija, Allah në rujtë, përna, ju ka i në shpe, i ka gjujtë për zidi, për muri, një i kapëcita tje krytë, tjetë i kapëcita për toke, një i ka gjujtë në havanjo, Allah alem, apëtën. Kur kanë ra, sëra, si ngordësira, apëtën. Subhanallah. Kaenhum a'jazu nakhlin khawiyah. Shamu ka i kanë shumë kon ata. Sa Allahu ka bon. Ka thënë Allahu azza jall. I ka pas sikurse a'jazu nakhlin khawiyah. A'jaz duan rob është fundi i diçkafit, fundi i diçkafit. Edhe ato gjëna janë sikurse fundi i hurmës, që është rronja e saj edhe trungu, pjesa me fuqishme e hurë, mësë të tonë. Dhe onë, Allah o thotë, kanë qenë si kurse, a gjazu në khlin khawije, si kurse, dhe më thonë,
pjesa e trungut të hurmës, apo pjesa e trungut të hurmës, e cila është shkull nga toka, edhe është kalb jashtë ato. Dhe më honë të ndërëzër, ne më në do këtë shkullja, apo nërmasë se na i kemë dëdru këtu, kur fyrin era pak ma shumë, na i shkull dojtë. Hurme, sa që është të tëmë? Hurme nuk shkullet. Probleme e shkull. Hurme e prejet, këputet, po nuk shkullet. Që shumë i ka rojtë fort, po është të tëmë, shumë. Edhe e ka trungën e fuqeshëm. Hurme nuk ka qërshi me shkull. Jo, nuk shkullet e. Aja dur mund gjitë në altë me ka frytin, e së në shkun. Problem. E të shparon që farë ere u konë, e ka shkull, hurmën e ka shkull, apë. E që i bë njëre të përën. Përndaj Allah dhe të qësi ere, kur ka bo, fëhel të ra lehum min bëkje, a mund shme gjithë gjurëm të tyre dikon që, dikosh i kanë bjetua, dikosh, a mundin e. E përshu Allah këtë gjenë për të regu se kanë shkull, edhe sëmet asë një dëshmitar me të regu që ka ndodhë bëjnë avtër. Pasë Allah vazhdanë me të regu, se përdu më komplet me përmenë këtë pjesën e dënimit, pasë me përmbyllë dhe me disa dobi të rëndësishme të asojnë fillim që thash, e ardhëmja dhe e kaluar avtër. E ardhëmja, po atë ku ke ardhëmja? Ku ke ardhëmja? Të spjegimi El Haka, Kiameti, apo. E ku është e kaluara? Thëmudi, Adi, qëta, e kaluara. Se ne e fillum një gjëratën me e ardhme dhe e kaluara. Apo, spjegua pak ta i dhash, rikëthemi prap, me kuptu të ardhme të kaluaren, që shumë rëndësi për të tashmen, këtë e përmenëm. Njohja të ardhmes dhe njohja të kaluarës, apo janë përcaktus me përndetimit të tashmes. Rëndësi e shumë. Prandaj, kaluam në, sjellën e tash, sërimi konkrete, e ardhme është ahireti. Këtu, El Haka, kjo është e ardhme njerëzve. E kaluar është, Thamudi, Adi, pasë Allah thot, wa gja Fir'aunu, wa men qablahu, wa l-mu'tefikatu bil-khatia. Fa asau Rasulë Rabbihim, fa akhadhum akhdhatan rabia. Allahu Jalla Ala thot, mas tyne, erë Faraoni. Shka, wa gja Fir'aunu, kësh preja, qëfar ndodhi, qëfar përplas njerëzve, ardhë Faraoni kështë e subo kërgjë, vë gjaj Firaunu, edhe për të ndaj prapë se është Filoni, e është Zoti, e prapë ju këthi zulumit, nuk murë mësim, uel muëtefikat u bilkhatia, muëtefikat, dhe më hënë një disa vendbanime, që si bas shumisë djetarë bëhet fjallë për popë në lutë të lehisë në matë. Popli i lutër, lësëm të sletë, dëmohon, kanë njajshmëri me faraonin shumë, alëto. Edhe Thëmudi ka njajshmëri me faraonin ka një aspekt, nësa popli i lutët ka njajshmëri me faraonin ka një aspekt. Faraoni është fenomeni që ka përmbledhë këtë këqijat e mundshme. Faraon, alëto. Pastaj ka popu që janë shkatru që kanë njajshmëri me faraonin në përpjeket e tjetërsimit apo. Faraoni ka tentuar që përmes presionit me e tjetërsu natyrshmërinë e besimit. Apo natyrshmërinë e besimit. Njëri natyrshëm beson në njëri anë Zot natyrshëm. Anë Zot natyrshëm. Po kur i tjetërsohet natyrshmëria beson njëri ngur, në lop, në gjithë shka. Po kjo është tjetërsim të një mu, kjo është mu, nuk është njëri kjo mu. Në kuptim të natyrshmërisë ato. E faraoni ka ta është me javu tjetërsu njerëzve natyrshmërin e besimit. Për mes, po shtetë të, unë jëmë këtu. Lumejt i ka gjithë, lumejt një lukon para se me rinë faraoni. Që ka mentalit njerëzve, vëllaj, agresuarë. E gjonit mirë, se ka prumaj. Si dhe si me kona i zote i sajë përë. Andaj ka thonë, këta lume që përrinë në muë, këta unë i komboj, që se farë, prolla pali dhe ti që i kemi hodit së era, po ka të mëme e tjetërsu orientimin e besimit të njerëzve.
Besimin, në të shmërin e besimin. Ndërsa popli i lutit, qka ka tentu me bo? Me e tjetërsu në të shmërin e orientimit njërit. Në të shumë, njëri. Në të shumë, moshkli, kahanon. Në kuptim të plëtsimit vetë, e të përmbushet nevojve të ti caktuara. Kahanon, në të shumë njëri. Gjatë ketë historisë në të shumë, kahanon njëri. E dishme, dhe? Moshkli anon ka gjinia femërore. Femra anon ka gjinia mashkullore. A o që kështë standardi i në të shumë njërzorë, gjithë qështu e, kam pas një qështu e. Po, gjithë u konë qështu e. Po, pëllë i lutit ka doshë me e tjetërsu këtë orientim apëtë. Me bu ndryshe, me anu moshkli ka moshkli. Andaj, të dy palët, edhe faraoni, edhe po pëllë i lutit, kanë tentu me e ndryshu në të shmërin e njëriju të apëtë. Që e ka kryu Allah në atë në të shmëri. Prandaj Allah Gjallahu Ala i kërcën dhe këta që të tentojnë me ndryshu në të shmërin që Allah në të i ka kry njerëzit se nuk kanë sukses. Nuk është e mundshme. Prandaj Allah o thot wa gjahë Fir'aunu wa men kablehu erë faraoni edhe tjerë për ati wa l'mu'tefikatu bil khatia erë dhe me khatia. Qka khatia? Khatia, në mundu me përmen se është khata, arabisht është gabim. Është mëkat i madhë. Qështu është e jetëm? Por, pse ka shpreja khatia? Duhet mundohet të shpreja të koronë. Pse khatia? Mundë të nga kuptimet që i gjemë të shpirimet, se kras që e kanë bo, kras, që kanë bu gjuna këtë përpjekje, kjo fjole khatje tjap të drejt me kuptu se edhe kalkulimet i kanë pas gabim. Ata kanë kalkulu se me forcë, me imponim, me joshje, edhe me grupimet shumëta, ndryshohet kjo punë. Gabim, apëtën. Gabim, ashtë. Kush ka luftu kundër këti tjetërsimi të në të shmërisë në kone lutit, kush ka luftu? Vesh lutja lisa. Apo? Vesh lutja lisa! Nga se familja ti, po, ka pas pak, grune ka pas kundur. Pak shumë. Pak. Argumentet të lotën që lutit i ka pasu shumë pak njerë, shumë pak. Mund t'in numër i vugën njerë, shumë apë. Kush i ka dojtë për balë? Kësaj? Vesh lutja lisa. Ata kanë qenë shumica dërmuse dhe kanë kalkuluse këtë orientim të tyre për tjetërsim. Nuk ka mundësi lutës si një njëri veç me nalë këtë punë. Kjo punë ta veç e mërë dënjona, ata kanë menua. Mirë po Allah po i thotë, shikoni, khata, gabim, është kërtim me nënë se tjetërsimi i dëvërtetës, tjetërsim i në të shmëris përcaktuat bëj bazën e fuqis mediale, njerëzor, jo, apëton, jo. Mjafton me konë një njeri me fol, mjafton dy me konë tuk, e që Allah ata mi bo sebep me i përmbys kalkulimet e gavuarët tjera ato. Kjo shumë rëndësirë. Përndem me rëndësirë është me konë dikur që e monë këta. Epse është elhamdang, sot në të shmëri janë këto punë, në shumic, por, pra po thëm që e në kalkimet gabuar, nëse dikush më nëse ka mundësi me format saktuar të imponan tjetërsim të natëshmëris. Andi Allah o thot, fa asa u rasul e rabbihim, këta krejt të dërguarit që Allah e dërgaj, i kundërshtuar. Fa akhe dhe unë akhe dhe të rabia. Krejt edhe këta, si kështë të partë, akhe dhe unë, i kapi Allahu azogjel, kapi rabia. Qka rabia? Rëba jërbu është diçka që rritë, diçka që shtohet. Allahu thot, i ka dënu Allahu me dënim shumë më të madhë që ka pas nevoj. Për shembull, për me mytë faraonin, a o dosh me arshu këtë ditë një krya? Jo, pëtën, e ka mujtë me ma pak. Ka mujtë me pak. Ka mujtë Allahu me mytë faraonin kërë konë 3 metra ditë. Kam i të midesku, kom pak e 200 metrë djetë e përë.
pse është me pse, ka, pse është shtu fuqia e dënimit për te nevojës, pse për të tregu që për të tregu që bëhet kjo për një forë të parazistushme të dënimit apo që ka për shambull njerët ka e milion qëre sa mund kemë ndodhë din 3 metra ta grupojmë 2 metra bon, adin, e, Allah bëhet gjdo kalkulim që kemë në zinë dhe gjdo kalkulim që e bëni se keni mundësi në format caktuara si pasoj e të arritërat caktuara si pasoj e diçka caktuar që e keni në atë bazë kalkulani se keni mundësi me i shpëtu dënimit Allahot harane sa shumë ma i thellë, shumë ma i madhë se mundësia për rezistenca të ka shumë rëndësi kësh mentalit njëzorën të mentalit njëzorën të prandaj të nëgëzër djali i nuhi, qka tha? Nuhi tha, o djali jam, kom arë një vërshimi malë, kom arë ka thonë në shkajnë malë i për mbjeshkë, atje s'vjen vërshima sa i nërthonë nërmole nuk vëshujnë, nuk kusë këna një që ishtë vëshu bjeshka ta më vëshu bjeshka, s'ka kush raporton që vëshu mu a po, se këta që ndër bjeshka një mu, shkun në këna një që djeget bjeshka ma, nuk vëshuat bjeshka guptim me mlu uje din bjeshk a po edhe aji ka, sa i aji ka kalku ta mam po ka kalku në rëthonë nërmale kur Allah nuk dënan, kur Allah begatan, era të shtyn për para, era begati, apo deti rrin vend vet ka pak, ti ke kalu për dhonë normale. Ama kur ti, kalën situata abnormale, kur ti bën gjuna në fund abnormale, kur ti ki kërkesa s'ka ishmërisht për natyrshme, vjen dënimi që dhe tani edhe bjesh ka vërshuat apo. A ka përdan? Sa i, a i mire ka menu, djallë nusë kohën një hëpë, në kuptim me, më dhënë, unë i për qëtëranë, jo, ja, e ka ditë, në bjesh këtë në kodrë atë, e zvjen ujë, pa erdhë, dhe bjesh të mlej, kejtë mlej. Përndam ju ka du që, me thonë nërmale, po, hypë këto strukja, gjithë s'ka ndodhë, kësa është nërmale, ama kur vjen urë një Allah për me endru situatën, se ju e keni në ru, kajtë kalkulimit binë mo, kajtë kalkulimit binë, s'ka mo, asë tre i mure s'ka që të nalë mo, asë po, me njështë mu në bopëtër, nëse e ka një armë, sa shpecia, sa qëpan që kaqë, okej, okay, edhe një mure bojnë, që mbrohemi, kështë i mirtë, kjo me njërzë, ama me Allah në smurë me kalkulimit shtopë, na strehojmë i këto, e na bojmë kështo, e na i bojmë dëvorre, e të një, Allah që ka durba, edhe Diego, hi e plihëm bënu, e mërë atje dhe gjuje kajtësop në dhe pjesë të qanit, apo, një grosht gjuma në qanit pacifik, një gjuma atje, kejt, shpërndaju. A ka me konë përrem rinjallëja për Allah? Jo, apo. Allah po edhe s'kini ku me ikë, s'kini ku me shkuma, apo. Dhe kja arta që dhe me përfundu në fund të nëvëzër në përmbyllje, se, Allah u gjallë leora po i thot njerëve se, e ardhëmja a juaj është ahireti, apo. E njerët ku funin për të ardhmen, na du të menu për të ardhmen, dhe musliman, është e vërtet, nuk uple. Edhe një e ardhme cëla është, po, ku këna me kumë e 20 vjetë? Ani, e krymë këtë më abet, e tani, a fletë njerë ku këna me kumë më zdekën dhe lomën, që kjo është e ardhme jote, e ardhme e krejt njerëzimit është ahireti, kja e botë atetër që atjo është e ardhme e jone, që kjo është e ardhme, kështu që ai cili pregaditet, dhe ka program, dhe ka vizion për ahiret, është njëri më vizionar, është njëri më përparimtar. Leti kompleks dhe njërë që atojnë të, jo, nëse ti ki plan për në gjennet, ti e tu menu për në gjennet që të me shku, ti e njëri më vizionar. Më vizionar. Nga se ti e tu shiku që ka po edhe për te i dekës. Pse, kusht ta ka mësu ti kitë vizion ty? Për të ardhme, kusht ta ka mësu? E kaluar a jote. Cëla është e kaluar a jote? Krijimi i Ademit a.s. apo për me e kry qëllim caktuar. Andaj e kaluar a jon e njerëzimit. Qysh e shpjegojmë në njerëzimin? E shpjegojmë se e ka kry Allahu njerin
edhe e ka mësu Allahu njërin, edhe Allahu ja ka përull me lajket njërit, e ka ndëru, Allahu e ka begatu njërin tukë, është e kete kaluar, e kaluar a kjo, me qëllim të caktuar, për të adhu Allahun, dhe e armja ti ka mu përcaktu, bi bazë në kuptimit e tit për të kaluar në vërë, që kjo është një, aj që e kaluar e ti është, e kaluar e ti është, për shambull e thonë, për një kafshë të caktume, e rastësishme, s'ka në i shpirt njërë është, materje kompleta pëtën, des, gjyë e ku dush, apo, s'ka mundësi me konë e ardhë me ti ndryshë, po sështu apëtën, e ardhë me ti ko me konë, vetë qëka kanë me hongër, qëka kanë me piqë, si se në mëna që, se e kaluar të i konë qështu, nëse na këna, nëse, sështë kjo, një dhe s'ka me këtë, po hipotetikisht, nëse e kaluar e njërit është evoluim nga një kafsh, se me këtë kërtim dhe njërë është kafsh, po ma e avancuar, kafsh ma e avancuar. Nëse njërit ka evolu nga kafsha, në vëzër. Kafsha. Qëfar të ardhme ka kafsha? A mund më përët për shumë, e ardhme e kafshve. Qëka fullet për të ardhme dhe kafshve? Kur gjë, vë që shkanë me hongra për. Apo, që shkanë me garantu një tokë dikun ku, për shambull, nuk rizikot, mbjetis atyune, për shambull se ka mundësi shtirët ujë, ka mundësi klima, po këtë ka bëj me, me rënu, në këtë dunjëm. Që shtu dikun kofsht në kalumen, që shtu dikun kofsht të armën, kofsht lëvizin, pe një veni, me një ven, pse? Pse shpërngullim kafsht për një veni për një veni, shpenzit, pse shpërngullim? Veq përse me hongër, se me pas me piku janë, atës një vritin edhe, o që shtu? Në kafsht i lidh e kaluara me të ardhmen, i lidh e kaluara me të ardhmen, bi bazë në mbushës barë këta përton. Leviz di kam bi barë të mbushës barë këta përton. Për ndaj që të menen, met i ka rrëth, dhe me thonë, rrëth, aspektit të barku të tijepën. Dhe qëka e rrugë në atë hapsirë geografike të barku të tijepën. Qëka është? Kur që më shumë? Përëndaj edhe e ardhme atyre që ashtofën. Ndërsa e ardhme e atyre që kanë të kaluarën me ademin e lësëm, është ndryshatë. Përëndaj edhe të ndryshatë, Allahu ka përmenë se e ardhme është el-haka. Për këqyrta që kanë pas të ardhme në ty në të letë me barkë, që ka bëha kje me të ardhme? A jenë ngi, jenë shku undë, s'ka mi asë darkë me hongër, kër ka ardhe i rapëtër, kër ka frimër, s'ka pas të fatë, nuk jëmë para lejmëru farë rapëtër. Për këtë arsye, kush që ka të kaluarën, ka me pas edhe të ardhme, edhe ka me qashtu me e organizu të tashme. Kjo është e që komplet deshta me prinsin mesajët. Që nga fillimi dhe në fundë. Nëse e kaluara jonë është Ademi a.s. dhe e ardhme a jonë është ahireti që këto të merë e mos me i prietu, e nëso qështu e krut me konë, atëherë ta regullim të tashmë në thamë. Në të kaluarën së në ndrojmë, po asë të ardhme së në ngutim, nuk dim, por të tashmën munëm me ndërtu, duke dëshmuar se e kemi kuptuar kështu të kaluarën edhe kështu presim e kone ardhme jona për. Êshtë e përdeshme jona për. Që kja është? Sot, që ka jetë u bosat? Me që ka pëmirë është sot? Êshtë të reguas ku jeti mes të kaluarës edhe ku jeti mes të ardhmes. Nëse e tashme jona është e ndërtuar veç mi bazën e sigurimit material, ndërso e ardhme jona ka të bëjme gjenetin e kaluarën me ademin, diqka këtu së poshtë lezë, diqka së në regullë. Nuk në regullë. Nga se duhet me përputh të tashmën, tashmën, me të kaluarën dhe me të ardhmen. Që kjo është? Surja Haka, që për të në mësën. E spjegu në pak, po komu zbërdu halon të ardhmen, inshallah, edhe mën detale, aja që ka të bëj halon ma shumë me të ardhmen. Dhe i tashmë folim për të kaluarën. U dënu Themudi, u dënu Adi, u dënu e kaluarën. E tashmë fillem më shpalos e ardhmen jafë. Qysh ndodhin njerëz në mundo, e ka ju vjen libre, e ka ju vjen, për begatit edhe gazepet ahiretet, është pastaj shpallosja e së ardhmës në pjesën e mbetur të surës El-Haqa.
Allahu Xhelleu Ala në mundësof që për të kaluarën tonë s'po këso kemi të ndënjo, Allahu Xhelleu Ala të na shumëfishon shpëlim për punë të mira e të na falë për gabimet. E të tashmën Allahu të na mundëson të kemi matë mirë se të kaluarën, nështë e ardhme e të shumë me mirë se e tashmë e jona më. Timi vazhdimisht në avancim në shtimë sipër e për gabimet eventuale Allahu na falë na përmirësof. Kjo është ai se person të në të kemi nashëm zotë i shpëmbleft. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.